Fundjava shton fluksin e pushuesve në bregdetin e Durrësit. Me rritjen e ndjeshme të temperaturave, qytetarët shohin si zgjidhe detin për të freskuar. Në vijën bregdetare të Adriatikut, numri pushuesve shtohet veçanërisht gjatë fundjavës. Pushuesit e ardhur nga Kosova dhe Maqedonia i qëndrojnë besnik Durrësit për të kaluar pushimet e tyre. Hapësirat mes çadrave është problemi me të cilën hasen vizitorët në plazhet private, ndërkohë që plazhet publike që po tkuren nga dita në ditë mbeten pak të frekuentuara. Sipas vizitorëve, kryesisht shqiptarëve të ardhur nga Kosova, çmimet me të cilat ato përballen janë relativisht të larta dhe kjo duket se i ka kategorizuar. Mu personalisht nuk po m'pëlqen disa gjëra. Për shembull, këto çadra i kanë një një. Ka të vend me lëmë pak në distancë më të lartë. E dyta, çmime që i kanë përdugojë në përshitorë atje, ato e çmime kosovare. Mu ato nuk më pëlqejnë. A në Kosovë, çmimi o çmim. Ndesh në dhja shqiptarë prej Shqipërisë, ndesh në dhja prej Maqedonisë, çmimi çmim është. Ska problem. A këto o jenë çmimet kejtë alarmante edhe jenë vesh për neve jenë. Mendoj se ne Kosovat presim pare me gërshërë. 50 cm janë çadra të afër. 50-50. Çfarë ju mungon? Mungojnë shumë gjëra. Nën pak të çadrat për pushime, këve, këta nuk kanë regullet. Plaza pak e pastër. Kanë disa gjëra elementore këtu që mas pojnë nuk bojnë. Por, me gjithë këto probleme që shoqërohet sezonit turistik çdo vit, Durrësi mbetet zgjidhja e parë për pushuesit të cilët nga viti në vit shohin përmirësime të kushteve. Vendi jonë, shteti jonë, shumë bukur, mira parat i lëmë këtu, pse me i qu parat në për Malzi, në për Serbi, në për... Çdo shqiptar preferoj që t'i lëmë parë Shqipëri. Mirë shumë, pritja e mirë, pasitia e mirë, krejtë mirat janë. Mirë shumë dhe në tash, kalim shumë bukur, kemi ardhë në Macedonia jemi. Vizitorë dhe në përqenë me të vërë ka pasërti, higjina është në nivel, shumë bukur dhe tash, jemi të kënaqër.